Del në shitje një shtëpi private shumë e mirë, e ndodhur ngjitur me shkollën 9-vjeçare Sul Misiri, pranë rrugës së re të trenit Elbasan. E gjithë prona shtrihet në një sipërfaqe totale trualli 406 metra katror. Shtëpia është një objekt ndërtim dykatësh me sipërfaqe 173 metra katror, ku 135 metra katror është kati i parë dhe 38 metra katror është kati i dytë. Shtëpia ndodhet në kushte shumë të mira, është e investuar totalisht dhe shitet e mobiluar. Disponon në total 5 dhoma gjumi, korridorin shpërndarës, hollin e bollshëm bashkë me kuzhinën, verandën, hapësira për dy poste parkimi dhe një oborr i gjelbëruar ose siç njihet ndryshe Bahçe Elbasani. Është një opsion shumë i mirë banimi me hapësira tepër të bollshme. Shitet 220.000 euro.